Luizelli rikthehet fuqishëm në ekran, ja ku do të konkuroj. Pas pjesëmarrjes në Big Brother VIP, ku shpall edhe fitues, Luizin nuk e kemi parë më në emisione, por tani më është përqendruar jashtë televizionit dhe në koncerte, por nuk do të presim gjatë e Luizin, me sa duke do të shohim sërish në ekran. Luizi do të konkuroj për në Eurovision 2024, ka qenë kompozitori Klodian Qafoku që ka publikuar një foto me Luizin duke përmendur Eurovision dhe shton së shpejti. Për të shkuar në Eurovision 2024, Luizi duhet të marë pjesë në festivalin e këngës në Radio Televizionin Shqiptar në dhjetor. Kujtojmë që Luizi ka përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision 2006 me këngën Zjarreftot, prandaj kjo eksperiencë nuk do t'jetë e re për të.